familia. Për të vëllai dhe të gjithëmonë, gjithë gjajt. Na shkruani në Instagram dhe Facebook Vila e Lezi. Mirëpresim. Tasha. Reklama në Radio Eurostar. Kontaktoni në 0688 90 39 842. Shkarko aplikacionin dhe dëgjoj Radio Eurostar në të gjithë pajisjet Android dhe iPhone. Shumë thjesht, shkarko dhe dëgjoj ku të ndodhesh nga telefoni juaj. Opa! Tashmë dihet, ora 17:00, iku ora pare mësimin, vali bukur, amër, dalgët e dedit, trokitën të derajon. Ishte Aldo në pulë prospektimin me këngë të kamë, në këngë vëllamë. E kam për me rëtë, hajde, hajde për rashti, zemra di gjitha, ma jep shpirtin, ti viti, e lunja me bukur, lunja të tajsi, kova dhe të gjitha, pas kam që me fa, koke kamë, branda, i kam të së ndave më flen, do flen në sok dhe më shkillë ka ma jërë s'kam se shfaru pas hajde, hajde më në zemrën ta kam fa ma jep zemrën, ma jep shkidin si lulja me bukur lulja të zekti shumë për kova dhe të tjeta pas kam që me fa koke kam e Jashtë në 36.50, 94.4, 96.6, për librazhin të bukur në Elbasan, në Belç, tashmë dihet, jemi live me Dajon dhe padhërballi me Aldon në putrin e transportimit. Aldo ka vënë një këngë tjetër, aeroplani mos gaboj, presim telefonat e ra, pronto! Alo? Fëmijëve që u pëlqen dhastimi dhe duan të bëjnë si pas shefit, apo vonë do të pendohen për veprimin e tyre. Jemi live për shefin tonë, në Instagram, mundohen të shikoni për shefin tonë. Eurostar.com. Aroj malet, problemet që keni patur të puna, keni zer me pronarin, nuk keni marrë rrogën, keni zer me tjetrin, e shumë e shumë tjetë, keni pagesat, qërara, Ale Borgje, Borgje 069-36-50 94-4, 96-6 për librazhin të bukur në Elbasan, në Belç. Tashmë dihet, jemi live me Dajon dhe padhërballi me Aldon në putrin e transportimit. Aldo ka vënë tjetër aeroplani mos gaboj. Presim telefonat e ra, pronto! Alo? Fëmijëve që u pëlqen dhastimi dhe duan të bëjnë si pas shefit, apo vonë do të pendohen për veprimin e tyre Aldo. Jemi live për shefin tonë në Instagram, mundohen të shikoni për shefin tonë Eurostar.al Facebook në shikoni për shefin tonë në tema duale, me tema sociale, nuk në intereson politika Bijozi, e shumë e shumë gjera tjetë Gjurash, 120 minuta ta roj malet Probleme që keni patur të puna, keni zer me pronarin, nuk keni marrë rrogën. Keni zer me tjetrin, e shumë e shumë vjek. Si, vetëm më mendoje si ti.